Ky është momenti i arrestimit të Ramazan Rajës. Njëmbët e deputetit të Partisë Socialiste Raman Raja i shpallën në kërkim për atentatin ndaj ish-prokurorit Arjan Doja. Burime për Ora News bëjnë dije se i shumë kërkuari ka qenë në Dubai, por është legalizuar përmes informacioneve të siguruara nga SPAK, menjëherë pasi ka hyrë në Shqipëri dhe është ndaluar teksa lëvizje me armë në brez, në kuadër të operacionit Komploti. Raja është arrestuar tek Kura e Gjolës, pranë Fushkrujës, teksa ishte duke lëvizur në këmbë. Gjatë kontrolli fizik aty është gjetur edhe një armë zjarri pistolet. Ish-prokurori Arjan Doja u plagos në një atentat më 1 nëntor 2019 tek mbikalimi i Shkozetit në Durrës. Në këtë ngjarje mbetet të plagosur edhe miku i tij Aleksandër Lau, i njohur si Rumi, si dhe humbi jetën në spital shoferi i prokurorit Ndoj Andi Maloku. Pista kryesore e hetimeve është se objektivi i atentatit ishte Aleksandër Lau. Përgjimet e SPAK kanë zbardhur faktin se ndaj Laus po organizohej një atentat i dytë pas dështimit të sulmit të parë. Por Ramazan Raja ishte shpallur në kërkim edhe nga Belgjika, pasi një gjykatë atje e dënoi në shkurt të këtij viti me 12 vite burgim, si një prej kreve të një organizate shqiptare letoneze të trafikut të drogës që tregtonte kokainë, duke përfshirë portet Antwerp dhe Vlissingen. Pas ditën e djeshme bashkë me Rajën në prangara dhe shtetat i Luis Konomi, i shpallur në kërkim pak ditë më parë nga prokuroria, pasi së bashku me Edmir Bocin akuzon se kërcënuan biznesmeni Eral Miftaraj për të tërhequr nga tenderi të cilin e kishte fituar në bashkinë e Tiranës. Policia tha se 39-vjeçari Luis Konomi, i cili shoqëroi me shtetasin Ramazan Raja, ishte shpallur në kërkim në kuadër të një procedimi penal të vitit 2023 nga policia e Elbasanit për veprën penale shtrëngimi me anë të kanoces ose dhunës për dhënje pasurie të kryer në bashkëpunim.